Edhe në kohë të vështira si kjo e pandemisë, artisti duhet të tregojë rezistencë e të mos bjerë në fatalitet. Parashuta e shpëtimit nga trysnia e izolimit nga vakumi, për Sislej Xhafën është kreativiteti, të cilin nuk e shikon të shkëputur nga esenca e ekzistencës, marrëdhëniet njerëzore dhe dashuria. Rikthimi nga Nju Jorku në Kosovë për artistin me famë ndërkombëtare nuk do të ishte i plot pandalur në Shqipëri. Dhe kam marrë në Kosovë për shkak prindëve, për shkak se prindë kanë qenë vetur. Dhe si, ne gjithmonë kemi jetu me maska. Për tash maskat janë fakt. Pandemia, izolimi, ka kriju një tragedi globale, të pamundshëm, por ka kriju edhe një vlerë të vetmisë, të sensibilitetit, të solidaritetit, edhe të përkujdesit ndaj tjerëve. Klodedia e afron me publikun përmes një bisede në kuadër të festivalit të Rez, ku Xhafa rrëfen këndvështrimin e tij për artistin dhe boshin. E ndërsa tregon veten në ditë pandemia, ai nuk qëndron indiferent as ndaj situatave politike në Shqipëri e veçmas në Kosovë. Artisti rrëfen nevojën për ndryshim e qasje dashamirësie ndaj të rres përball një klase të sprovuar. Unë them nisën, unë besoj që problemi sot në Shqipëri, edhe në Kosovë, është problem posesiv, patetik, gjeneracional. Ku frima të reja, gjeneracionalit, të individet të rinjë, nuk i ofrohet hapësirë, nuk kanë një dritare që të kanë një ajrë të freskët. Këta që janë që 20 vjetë e kanë dëshmu me krejt respekt. Në mendimin tim, ata do dalë në pension. Xhafa është kritik edhe ndaj qëndrimit të ftohtë të Europës që lë të vetmuara të mbyllura shtete në zhvillim si Shqipëria e Kosova, që në këtë situatë jashtëzakonshme kanë nevojë që të ndjejnë solidarizim prej vendeve të bashkimit Europian. Unë nuk besoj që rritja numrit të COVID-19 individve do tjetë një përgjigje Evropës, po do tjetë me përgjigje me solidaritet. Këtë rasun e pres për Evropës ma shumë që të ndimoj Shqiprin të kujdeset dhe qytetarët vetë, por në përmjet mënyrave, formave ndryshme, po jo në përmjet blokimit, se blokimi për mendimin tem, çdo blokim, çdo formë blokimit është një farë kushtëzimi. E kur ti kushtëzon, atëherë ti reagon.